Nata e ndrymit të viteve e gjen aktorin e madh të skenës shqiptare, artistin e popullit Dimitër Orgocka në vështirësi shëndetësore, të shtruar në spitalin rajonal të Korçës. Burime spitalore bën me dije se prej orëve të para të ditës së djeshme, ai është transportuar me urgjencë në pavionin e neurologjisë për shkak të një goditje cerebrale. Stafi mjekësor aktualisht po punon për përmirësimin e gjendjes së tij. Orgocka është mjaft aktiv duke u marrë me aktivitete kulturore dhe artistike. Vetëm 2 ditë më parë ai ka dhënë një intervistë për RTS Korçën ku tregon planin e tij për vendosje në skenë të një vepre ruse. E jemi gati në procesin e fundit të procesit avolinës që e qojmë neve. Është një autor shumë i digjuar, Vampilov, që me Tashpan, mirë po vepra trajton problemin e shqetsimit të matë që kanë njerëzit nga pushteti. Dhe në këtë drejtim do të thesha është tepër aktuale. Ta mbarojmë shfaqen dhe nuk dim ku ta shfaqim. Këtu pallatin e kemi të djegur, ke kemi ndërtu hartoni salon në zyra, edhe të shqetësime më të madhe kemi se si do t'i vej filli, jo për gjë, po amatorët janë te për të pasionuar, edhe kemi bindje se mund të bëjmë një shfaqje të bukur, do me thënë. Në qovë se gjejmë një televizion që na zotohet se do t'a filmoj t'a japin, ne mund t'a intensifikojmë punët dhe më për t'a bërë sa më parë. Në plan kemi dhe një teatr kuklash. Problem kryesor si për të gjithë artistët është pamundësia për të vënë në skenë një vepër për shkak të kufizimeve nga pandemia. Për këtë, RTS Korça do të bëjë të mundur regjistrimin e shfaqjes, duke plotësuar dëshirën e regjisorit Orgocka dhe të gjithë trupës aktruese. Në 4 shtator të vitit 2007, Shtëpia e Kulturës së Maliqit për të vlerësuar veprimtarinë artistike i është dhënë emri Dimitër Orgocka. Stafi RTS Korçës i uron shërim të shpejtë mjeshtit të fjalës e skenës shqiptare.